për Lavdia e Mshërimit. Dërsa në fakt po mendojmë për Krishtlindjen, çfarë po mendojmë? Në fakt çfarë po mendoni ju për Krishtlindjen? Duket se kur hyjmë në kohën në fakt e Krishtlindjeve apo të Krishtlindjes, ne harrojmë thelbin e Krishtlindjes. Domethënë dashje pa dashje, si thua, kapemi nga vorbulla e madhe tërheqëse e botës, kështu që koha jonë, përpjekjet tona, energjitë tona shpenzohen te të njëjtat gjërat të cilët fokusohet bota. Pra me fjalë tjera ne harrojmë thelbin e Krishtlindjes. Ne lejojmë Krishtlindje të jetë fokusuar te gjërat e krijuara, sesa të mishërimi i krijuesit, mshërimi i Perëndisë. Në fakt lavdia e historisë së Krishtlindjes është që vetë krijuesi, vetë Perëndia ka ardhur në botë si njeri të na shpëtojë neve nga skllavëria, në fakt jo ndaj krijimit, ndaj gjërave materiale, ndaj materializmit. Në fakt duket që bota bëhet gjithmonë materialiste, por në fakt më e trishtueshme është që kisha duket se bëhet gjithmonë më shumë më materialiste. Rëndësia më e madhe janë gjërat materiale. Pra ne duam gjërat e krijuara më shumë se sa krijuesin. Ne në fakt duam dhuratat më shumë se sa dhuruesin. Në fakt sa e tmerrshme është që Krishtlindja është kthyer në një skllavëri ndaj gjërave materiale, ndaj krijimit. Ne jemi të fokusuar tek festimet, tek ngrënjat, tek dhuratat, tek dekorimet, që të marrim sa më shumë se sa të fokusohemi në shpëtimin e madh që na ka sjellë Perëndia në botë vetaj. Kjo është çfarë duam në fakt ne të bëjmë çdo ditë të jetës tonë. Ne duam të dekorojmë jetën tona me gjëra sa më të bukura, të kemi gjëra sa më të bukura, sa më gjëra të mrekullueshme, që në fakt mendojmë që ne këto gjëra do të na kënaqin. Ne mendojmë se materialja, gjërat e materializmit, ato çfarë ne kemi nevojë, ato çfarë do na kënaqin neve. Diku duket edhe njerëz sikur çdo gjë vërtetë rreth materiales, rreth gjërave materiale, gjërave të krijuara. Mbasi çfarë ne kemi bërë fakt me fjalët e një predikuesi, me historinë është një metaforë historisë tonë. Mbasi çfarë ne kemi bërë me Krishtlindjen është një metaforë që ne duam të dekorojmë në fakt çdo gjë në jetën tonë të duket e bukur, e mrekullueshme, por kjo asnjëherë në fakt neve nuk na kënaq. Nuk ka asgjë gabim në fakt që të dekorosh shtëpinë të jetë e bukur apo vishësh bukur, por nuk kanë si gjëra të tilla. Apo të kesh gjëra të ndryshme. Por nëse kjo është e gjitha që ne duam të bëjmë, nëse gjithë jeta jonë vërtetet rreth kësaj gjëje, nëse kjo është e gjitha që ne duam për Krishtlindje dhe nga Krishtlindja, ne kemi humbur gjithë kuptimin e Krishtlindjes. Në fakt, çështja është që asgjë nuk do të na jap neve ata çfarë dëshirojnë me të vërtetë zemrat tona, përveç se shpëtimit të mrekullueshëm që Perëndia ka siguruar për neve në Jezu Krishtin. Edhe asgjë nuk do të na shpëtojë neve përveç se shpëtimit të Tij që na shpëton neve nga gjërat e rreme të kësaj bote, domethënë që duket sikur ato na kënaqin, por në fakt nuk janë ato që na kënaqin. Krishtlindja nuk ka të bëjë me gjërat e krijuara. Krishtlindja ka të bëjë me krijuesin vet që ka çar çdo lloj imagjinate njerëzore dhe ka ardhur në botë për shpëtuar neve. Nuk ka të bëjë me dekorimet, por edhe një herë ka të bëjë vetëm me krijuesin që ka ardhur për të na shpëtuar neve nga të gjitha shpresat e rreme që të cilat ne e mbajmë shpresën. Ne në fakt jemi krijuar nga Perëndia në shëmbulltyrën e Tij. Dhe asgjë dhe askush nuk do të na kënaq neve veç se Perëndia dhe veç se një marrëdhënie e vërtetë me Perëndinë e afërt përmes Birit të Tij të dashur që ai dërgoi për të na kthyer neve tek Perëndia dhe për të na restauruar tek ne shëmbulltyrën në cilën ai na krijoi dhe për qëllimin për cilën ai na krijoi. Problemi është se ne duam krijesën në fakt më shumë se sa vetë krijuesin. Ne nuk e duam ta lavdërojmë dhe nuk duam ta adhurojmë Perëndinë si Perëndi. E duam Perëndinë vetëm që të na jap neve gjërat që ne duam. Ne kemi interes për Perëndinë vetëm të marrim atë çfarë ne mendojmë se ajo gjë çfarë neve na kënaq,
Dhe jo në të vërtetë të kërkojmë prej tij atë çfarë ai na drejton përmes Krishtlindjes. Ne kthejmë të mirën që Perëndia na ka dhënë neve. Perëndia ynë është ai që na ka krijuar ne, është ai që na jep frymë çdo ditë. Është ai që na ka dhënë çdo gjë për gëzimin ton, por në gjërat që ai na ka dhënë për gëzimin ton, janë gjërat që ne i adhurojmë ato. Në vend që ta adhurojmë dhurrusin e gjitha gjërave. Ne kthejmë pra të mirën e Perëndisë që ai tregon çdo ditë ndaj nesh, në ligësi ndaj tij. Ne nuk shikojmë ndonjë vlerë ta njohim Perëndinë, ne nuk shohim ndonjë vlerë ta duam Perëndinë, ne nuk shikojmë ndonjë vlerë të shërbejmë atij, por shikojmë vetëm vlerë që të marrim atë çfarë ne duam prej tij. Pra ne kemi shkëmbyer Perëndinë me krijimin, dhurrusin me dhuratat. Ne besojmë dhe shpresojmë të gjërat e krijuara sesa te krijuesi ynë. Në fakt, ju lutem hapeni pak Biblën tek e para Pjetrit kapitulli 1 vargjet 18 dhe 21. Pra, ideja është kjo që kuptoni që kjo është ajo gjendja jonë, domethënë që dashë pa dashë bijem në të, kjo është ajo natyra jonë, është arsyeja për çfarë erdhi Krishti për të na shpëtuar neve nga kjo gjendje. Por shikoni pak tek e para Pjetrit kapitulli 1 vargjet 18 deri 21 dhe na thotë që Perëndia vetë erdhi në botë si njeri në mënyrë që shpresa dhe besimi ynë të jenë tek Perëndia përmes Jezu Krishtit. Pra, e para Pjetrit kapitulli 1, vargjet 18 deri në 21. Në fakt, çfarë ne besojmë është që, ose në fakt çfarë na thot ky varg, që nëse dëgjoni pak më mendje çfarë po thot Pjetri. Pjetri po thot këtë, që Jezu Krishti erdhi në mënyrë që shpresa dhe besimi ynë të jenë ku? Në Perëndinë. Që do të thotë çfarë? Që përpara se ne të shpëtoheshim, shpresa dhe besimi ynë nuk kanë qenë tek Perëndia. Por shpresa jonë ka qenë diku tjetër, te gjërat materiale, te gjërat e krijuara, dhe jo te krijuesi ynë. Edhe dëgjoni pak më mendje. E para Pjetrit kapitulli 1 vargjet 18 deri 21. Duke ditur thot se jo me anë gjërash që prishen, si argjendi ose ari, jeni shpenguar nga sjellja e kotë e dorëzuar nga etrit. Pra jeni shpenguar me çfarë? Por me anë të gjakut të çmuar të Krishtit, si të qenjit të pamet dhe të panjoll, të paranjohur para krijimit të botës, por të shfaqur kohët e fundit për ju, pra Krishti është shfaqur thot për ju, për ne. Apo jo? Krishti ka ardhur në botë për ne. Apo jo? Është duke thënë këtë. Nëse ju po lexoni Biblën ose nëse po lexoni Facebookun, nuk është në Facebook me qëra fjala. Është në fjalën e Perëndisë. Por te vargu 20 thot të paranjohur përpara krijimit të botës, por të shfaqur kohët e fundit thot për ju, për çfarë? Që nëpërmjet tij, pra nëpërmjet shfaqjes së tij, të besoni thot në Perëndinë. Pra çfarë do thot vargu? Vargu thot që ne para se të besonim në Krishtin, përpara se ne të vinim te Krishti, ne nuk besonim tek Perëndia. Dhe shikoni çfarë thonë këtu. Të besoni për që ngjalli prej së vdekurit dhe i dha lavdi, që besimi dhe shpresa juaj të jenë ku? Në Perëndinë. Që do thotë që përpara se ne besojmë në Krishtin, shpresa dhe besimi ynë ishin te gjërat e krijuara dhe jo te krijuesi, jo tek Perëndia. Pra, kjo botë vërtetë rreth çdo gjëje, rreth gjërave të krijuara, kjo është skllavëria e njeriu në çdo kohë. Është i kapur sklav mbas gjërave të krijuara dhe jo mbas krijuesit që e krijoi. Dhe Jezu Krishti erdhi për të na shpëtuar neve nga lakmia jonë mbas gjërave materiale, nga shpresa dhe besimi ynë tek gjërat materiale. Ne besojmë se materiale ka rëndësi. Në fakt i thash para disa ditësh një personi, i thash, a do të bëjmë një studim, vazhdo studim? Jo, thas s'kam kohë, kam punë tani. Domethënë, kjo nuk ka rëndësi. Është më rëndësishme puna se sa të studioj Biblën. Nuk
ka ndonjë vlerë ta njohësh Perëndin për aq sa ai nuk më jep mua atë çfarë unë dua. Pra kjo është skllavëria në cilën gjendet njeriu. Skllavëria e dhënies tërësisht mbas krijimit dhe jo mbas krijuesit. Edhe për këtë arsye erdhi Jezu Krishti që të na shpëtonte. Edhe në fakt, dua që sot tek Gjoni kapitulli 1, vargjet 14 dhe 18, le të sodisim, vëllezër dhe motra. Le të marrnitemi me atë çfarë Perëndia ka bërë në Jezu Krishtin. Në lavdinë e bukurisë së ardhjes së Tij në botë si njeri për neve. Për të na kthyer neve nga krijimi, domethënë nga shpresa dhe besimi ynë tek krijimi dhe gjërat e krijuara dhe gjërat materiale te krijuesi që ka krijuar neve dhe çdo gjë tjetër. Edhe mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot, në fakt para se ta shikojmë mesazhin, çfarë është. Le të lexojmë edhe një herë vargjet së pak më herët ne i lexoja Striti. Vargjet 14 deri në 18 janë dhe në ekran. Dhe fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne, dhe ne soditëm thot lavdinë e Tij si lavdia të vetëm lindurit nga Ati, plot hire të vërtet. Gjonin dëshmoi për të dhe thirrri duke thënë: Ky është ai për cilin thash, ai që vjen pas meje, zëvend para meje, sepse ishte përpara meje. Dhe ne të gjithë morëm prej plotësisë së Tij hir mbi hir, sepse ligji u dha nëpërmjet Mojsiut, por hiri dhe vërteta u bën me anë të Jezu Krishtit ose erdhën me anë të Jezu Krishtit. Askush se pa Perëndin kur, i vetëm lindur i birë që është në gjirin e Atit, ai e bëri të njohur. Pra, shikojmë vëllezër motra, çfarë po na thot Gjoni? Çfarë kemi nevojë neve më shumë se çdo gjë tjetër? Perëndia vet. Ne kemi nevojë restaurimin e arsyes për cilën ne u krijuam. Pra ai erdhi të na zbulonte Perëndin, ai erdhi të na sillte tek Perëndia. Kjo është çfarë kemi nevojë. Kjo është çfarë kënaq me të vërtetë, asgjë tjetër nuk kënaq. Pra, patjetër që Perëndia çdo gjë ne ka dhënë për kënaqësinë tonë, por ne kemi adhuruar gjërat që ai ka krijuar për kënaqësinë tonë, ne adhurojmë gjërat në vend të krijuesit. Ky është problemi ynë. Gjërat na janë dhënë që përmes tyre ne të adhurojmë krijuesin. Ne adhurojmë gjërat në vend të krijuesit. Kjo është skllavëria për cilën erdhi Jezu Krishti të na shpëtonte. Le të lutemi përpara se shikojmë këtë mesazh të mrekullueshëm nga fjala e Perëndisë. Vallë dashur, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Me asgjë për të cilën ne mund të rekomandojmë veten tonë përpara Teje. Vallë dashur, unë jam një mëkatar, asgjë më shumë, asgjë më pak. Por një mëkatar që Ti ke dërguar në mëshirë dhe hir kaq të madh, që më ktheje tek Ti, tek Lavdia për të cilën Ti na ke krijuar. What? Ne lutemi tani që do na flasësh përmes fjalës tënde. Lutem o Zot që të na zbulosh të mrekullohemi me atë çfarë Ti ke bërë për ne. Por sodisim bukurinë tënde, lavdinë tënde, çdo gjë tjetër o Zot nuk ka vlerë përpara Teje. Nuk ka vlerë përpara asaj çfarë Ti ke bërë. Po ata fol përmes fjalës sot, lavdinë tënde, lavdinë e Birit tënde, në emrin e Cilin e Shpirtit. Amen. Një mesazh që ne do të shikojmë së bashku sot është Jezu Krishti është Biri i përjetshëm i Perëndisë që u bë njeri që ne të njohim Perëndin dhe përjetojmë dashurinë dhe vërtetën e Tij dhe përmes nesh bota të njohë dashurinë dhe vërtetën e Perëndisë. Në fakt do të shikojmë 5 të vërteta kryesore ose 5 të vërteta thelbësore të lavdisë së mishërimit të Perëndisë. Pra 5 vërteta. Pra mshërimi i Perëndisë, dëshmia e hyjnisë së Tij, burimi i Hirit, realizuesi i Hirit dhe zbuluesi i Perëndisë. Le të shikojmë se cilën prej tyre njëra pas tjetrës. Së pari do të shikojmë lavdinë e mishërimit. Jezu Krishti nuk është askush tjetër veçse Perëndia në mish njerëzor dhe këtë shikojmë qartë në vargun 14. Edhe pikërisht në vargun 14 Gjoni na fton neve te kjo e vërtet mjaft e madhe, më e mrekullueshme, më e lavdishmja, më e paimagjinoshmja, më e mistershmja. Ai thot fjala që ai na ka identifikuar fjalën që nga vargu 1 deri tani, që është Perëndia,
Perëndia thotë është bërë njeri, Perëndia është bashkuar me njeriu në një mënyrë të pandashme, të përjetshme në Jezu Krishtin. Plotësisht Perëndi dhe plotësisht njeri. Jezu Krishti është zbulesa dhe shfaqja përfundimtare e Perëndisë për njeriu. Dhe para ardhjes së Krishtit Perëndia kishte shfaqur vetveten e tij në mënyra të ndryshme. E kishte zbuluar që përmes profetëve Perëndia është i tillë, Perëndia është i tillë, Perëndia bën këtë, kishte bërë atë, përmes veprave të tij hyjnore, përmes profetëve, përmes fjalës së tij, por tani Jezu Krishtin, Perëndia vetë shfaqet në një mënyrë si njeri, në një trup njerëzor, në mënyrë të plotë dhe përfundimtare, pra përmes birit të tij të përjetshëm, i cili erdhi si foshnjë, si njeri, banoi mes nesh, rroi ndër nesh, dhe në mënyrë të qartë të njihnim kush ishte Perëndia, si është Perëndia. Në fakt, në jetën dhe veprën e Jezu Krishtit, Perëndia shfaqet më qartë se askush, se çdo gjë tjetër. Qoftë përmes krijimit, qoftë përmes veprave, çdo gjë që ai ka bërë. Jezu Krishti është pra shfaqja e plotë dhe përfundimtare se kush është Perëndia, si është Perëndia. Pra nëse doni të dini si është Perëndia, shikoni Jezu Krishtin të zbuluar në fjalën e Perëndisë. Soditni Perëndinë vetë në mish njerëzor në Jezu Krishtin. Edhe mendoni një moment, a jeni përpjekur ndonjëherë, nuk e di mbase nuk jeni përpjekur, por keni menduar ndonjëherë flisni me një zog. Mbase zogu ka nevojë për ndihmën tuaj, edhe ju doni ta kapni, edhe ta ndihmoni, ta ushqeni. Por zogu si mendon? Zogu është që zogu po mendon që ju doni ta kapni edhe ta therrni edhe ta hani mish. Apo jo? Do mund t'i afrohesh, ai largohet. Ose nëse një aktiv, një dele apo një ka rënë diku në një grac, ti shkon ta nxjerrësh këmbën ose çfarë do që ka, ajo përpolitet në asnjë lloj mënyre mos më prek. Apo jo? Është e pamundur, domethënë, megjithatë ti je duke përpjekur ta ndihmosh, kafshë mendon se ti po përpiqesh ta bësh diçka me të. Të ndosh. Në fakt, kështu sillen dhe jo besimtarët. Kur përpiqesh të tregosh për shpëtimtarin, të tregosh për Perëndinë, sillen sikur ti fakt po përpiqesh të bësh dëm aty. Por nuk ishte kjo ideja. Por ideja është që në mënyrë që ti afrohesh një zogu, në mënyrë që ta njohësh një zog, duhet bësh si një prej tyre. Dhe mund të flasësh me atë gjuhën që zogu flet. Dhe Perëndia vetë që t'i afrojë njeriu dhe zbulonte veten e tij, ajo të shfaq në mënyrë të mrekullueshme edhe të mistershme në Jezu Krishtin. Dhe shikoni çfarë thotë apostulli Gjoni. Thotë dhe fjala u bë mish dhe banoi ndër ne. Tani, shpresoj që jeni te Gjoni kapitulli 1 dhe te Gjoni kapitulli 1, Gjoni që në fillim fare na ka thënë se kush është fjala. Në fakt, në vargjet 1 deri në 13, ai fjala ne prezantohet si personi kush? Që në fillim thotë ishte fjala dhe fjala ishte me Perëndinë dhe fjala ishte Perëndinë dhe fjala ishte në fillim me Perëndinë. Çfarë do thotë? Që fjala ka ekzistuar përjetësisht në bashkësi me bashkësi të përjetshme me Perëndinë dhe ai është Perëndi dhe ka qenë gjithmonë Perëndi. Duhet ta fusë në mendjen tuaj, nganjëherë kur njerëzit mendojnë për Jezu Krishtin e mendojnë inferior. E shikojnë vetëm në aspektin njerëzor. E mendojnë inferior në krahasim me atin. Jo, ai është Perëndi i përjetshëm dhe ai është po aq Perëndi sa vetë Perëndia atë. Asgjë më pak, dhe asgjë më shumë. Jezu Krishti është Perëndia vetë në trup njerëzor. Dhe ai thotë, ai është që ka krijuar gjithçka thotë. Dhe gjithçka është krijuar prej tij. Shikoni, Gjoni nuk lën asnjë lloj gjëra të paqartë. Çdo gjë është krijuar me anë të tij dhe asgjë që është krijuar nuk është krijuar pa atë. Dëshmitarët e Jehovait përpiqen na thonë neve që Jezusi është krijuar. Por shikoni çfarë thotë vargu 2. Çdo gjë është krijuar me anë të tij dhe asgjë që është krijuar nuk është krijuar pa atë. Ndryshe do na thoshte, ai është krijuesi i çdo gjëje, përveç vetes vet që është krijuar nga Ati. Nuk mund ta thoshte Gjoni këtë? Si mendoni ju? A mund ta thoshte, nëse Jezusi është një krijesë e krijuar para çdo gjëje, siç mendojnë dëshmitarët e Jehovait, Gjoni do na thoshte, ai është krijuesi i çdo gjëje përveç vetes vet, që është krijuar në fillim fare nga Ati. Por nuk e thot këtë. Shikoj çfarë thot vargu 2.
dhe gjitha u bën me anë të tij dhe pa atë nuk u bë as edhe një nga ato gjërat që janë bërë. Ai është krijuesi. Megjithëse është shumë e qartë, apo vargu 2 e thot tepër qartë, po folni me mund të rish një javë, 2 javë, një vit me dështimin e Jehovait, nuk bindet, pse janë verbuar nga djalli. Por shikoni çfarë thot më tutje. Jo vetëm që ai është krijuesi ynë, por te Hebrejnë dhe kapitulli 1, vargu 2 dhe 3 thot, ai mban çdo gjë në ekzistencë me anë të fjalës së fuqisë së tij. Dhe s'e motra, ai na mban neve, Jezu Krishti na mban tani, na mban neve në ekzistencë të gjallë. Ju më po merrni frym tani sepse Jezusi ju mban juve gjallë. Ai është Perëndi. Në këtë person, shikoni pastaj thotë, në këtë person ishte jeta, dhe jeta thotë ishte drita e njerëzve. Ai ka jetuar përjetësisht. Ai ka jetën thotë. Ai është burimi i jetës. Ai është jeta e përjetshme. Dhe jeta e drita e njerëzve, ai është përjetësisht, në fakt, i shenjtë, i vërtetë, i gjithdijshëm, gjithmençur, i dashuri, i gjithpushtetshëm dhe sovran. Ai është që zotëron thotë çdo gjë dhe është zotëruesi i jetës. Ai i jep jetën njerëzve. Pra ky person i përjetshëm, gjithmonë me Perëndi, gjithmonë krijues, krijuesi çdo gjëje. Ai që zotëron jetën, ai që ka gjithçka në dorë, ai thot u bë njeri. Ai erdhi në tokë. Ai u bë mish. Ai është Jezu Krishti, plotësisht Perëndi dhe plotësisht njeri. Edhe ai thot, ai erdhi banoi ndër ne. Në fakt, fjalë për fjalë dini çfarë do thot? Ai e ngriti çadrën nesh. Ka vënë çadrën nesh. Banon nesh. Kur Perëndia u bë njeri, tani thjesht shëroi diçka. Nuk do thotë që Jezusi pushoi së qenëri Perëndi. Sepse vura para disa ditësh Facebook të lajmërimit për ardhen e konferencës dhe dikush komentoi në të, sikur këto lajmërimet janë për të komentuar, në pak është thjesht lajmërim hajde, nëse do të dish më shumë. Edhe një grua po thoshte, po shikon që s'u bë njeri, atëherë kush i mban gjërat në dorë tha, sepse ajo po mendonte, ai u bë njeri, si rrjedhim s'është më Perëndi. Jo, ai është plotësisht Perëndi dhe plotësisht njeri. Një në dy natyra. Në një mënyrë të mistershme dhe në mënyrë të mrekullueshme. Dhe pastaj Gjoni thot, ne thot, pushimi ne. Thot, domethënë që fjala ne thot, pra nuk ka përdorur si term kështu, si thosh që përdorim ne termin një njeriu të madh, por ne apostujt e tij ne soditëm lavdinë e tij. Dhe ai thot kur ne apostujt e pam lavdinë e tij, pam Krishtin, pam lavdinë e tij. Në fakt fjala që është këtu lavdi është një fjalë që në Dhjetën e Dhjetër përdoret për shfaqjen e lavdisë Perëndisë. Domethënë kur shfaq Perëndia Abrahamit, kur shfaq Mojsiut, apo kur shfaq në tempull, apo kudo që përdoret pikërisht kjo fjalë, lavdia e tij, shenika, nuk e di çfarë është fjala tamam në hebrejisht, stridit do ta dimë mirë për stridin për fjalën në hebrejisht. Dhe edhe ai thotë që ajo lavdi thotë që i përket Perëndisë, thotë që e shikojmë të shfaqet në forma të ndryshme në Dhjetën e Dhjetër, është të lavdi thotë e soditën pikërisht në fjalën thotë që u bë mish. Kur ata vëzhguan Jezu Krishtin, ato thonë pam lavdinë e kujt? E Perëndisë. Pam Perëndin. Tani cila është lavdia e tij? Shikoni pak çfarë thotë Gjoni më tutje. Si lavdia e të vetëm lindurit prej Atit, shpreha lavdia e të vetëm lindurit prej Atit, pra po na shpjegon më tutje se çfarë është kjo lavdia e tij, është lavdia e të vetëm lindur prej Atit. Fjalë për fjalë, vetëm lindur do thotë një dhe i vetmi i këtij lloji bir i Perëndisë. Pra edhe njerë, i vetëm lindur, çdo më thonë, edhe njerë duhet ta sqaroj këtë gjë, që sepse këtë shpesh herë hasin me muslimanët. Kush është Jezu Krishti? Jezu Krishti është një dhe i vetmi lloj bir i Perëndisë, sepse Perëndia ka edhe bir që janë engjëjt edhe ne jemi, por ai është një dhe i vetmi lloj i përjetshëm i Perëndisë. Pra këtë më thonë i vetëm lindur. Perëndia edhe njerë do të sqaroj këtë që është një qenje e vetme, por ekziston në tre persona, Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë. Por edhe njerë le të sqaroj këtë gjë. Kur themi që Perëndia është tre, nuk do thotë që Perëndia është tre pjesë.
një pjesë është atë, një pjesë është birë, edhe një pjesë është frymë e shenjtë. Jo, Perëndia një dhe i vetëm. Futeni në mendje, le ta fusim mirë në mendjet tona. Perëndia është një dhe i vetëm, nuk është tre pjesë, por ekziston në tre persona të përjetshëm, Ati, Biri dhe fryma e shenjtë. Tani, vini re, Biri i përjetshëm, për personi i dytë i Trinitetit, u shfaq në mish dhe apostujt pan lavdinë e tij. Dhe në fakt ne lexuam pak më herët në fillim fare te para Timoteo 3:16, që shpreh këtë vërtet në një mënyrë të mrekullueshme dhe thotë, dhe s'ka asnjë dyshim se misteri i perëndishmërisë është i madh. Perëndia thotë u shfaq në mish, u shfaqsua në frymë, u duk ndër engjëj, u predikua ndër hebrejt, u besua në botë, u ngrit në lavdi. Pra, nuk ka asnjë dyshim thotë që misteri i perëndishmërisë është i madh. Perëndia u shfaq në mish. Perëndia ka ardhur vetë në botë. Pra kjo është Krishtlindja. Fjala që u bë mish, pra, vini re me tutje që thot apostulli Gjon, pra është pikërisht Biri i përjetshëm Perëndisë që u shfaq në mish njerëzor. Pra, imagjinoni, ai në fakt përdor nuk thot madje nuk përdor fjalën u bë njeri, por thot mish. Mish një për një mënyrë çuditshme për t'i referuar. Domethënë një gjë pa imagjinueshme, as për botën hebraike, dhe as për botën greke. Për botën greke ishte pa imagjinueshme që Perëndia, domethënë në botën greke mendojnë në fakt që trupi i njeriu është një skllavëri, është një gjë e keqe, gjë materiale, në asnjë lloj mënyre Perëndia kurrë nuk mund të bëhet mish. Sepse mishi është gjë skllavëri. Domethënë po çngohesh në një trup. Edhe ai thotë, jo thot, Perëndia thot, domethënë, vetëm habitun i soditën i lavdinë e mrekullueshme të Perëndisë. Perëndia është bërë mish. Njerëzor. Shfaqur në mish. Në një mënyrë të mrekullueshme dhe të mistershme. Shpreha tani plot hir dhe të vërtet është fraza e fundit në fakt tek Eksodi 34:6. Kur në fakt Mojsiu e pyet Perëndinë dhe i thotë, unë nuk shkoj thotë, nëse ti nuk vjen me mua, dhe thotë më zbulo lavdinë tënde. Dhe kur Perëndia i zbulohet se kush është në fakt Perëndia, domethënë i zbulua Mojsiut, te Eksodi 34:6, fjalët këtu në fakt që janë tek Eksodi 34:6, le të lexojmë fakt, nëse doni thjesht mund të dëgjoni, por fraza e fundit e Eksodi 34:6 thotë kështu: Zoti Perëndia i përjetshëm, i mëshirshëm dhe i dhëmshëm, ngadalshëm në zemërim, i pasur në mirësi dhe në besnikëri. Pra ky është Perëndia që i zbulohet Mojsiut. Por këtu vjen re, fjala dashurinë në hebraisht është hesed dhe besnikëria është emeth, nuk ka rëndësi mbase për ju këto në hebraisht, por në fakt dashuri dhe besnikëri që janë karakteristikat e Perëndisë, që Perëndia i zbulohet Mojsiut tek Eksodi, fare mirë mund të përkthehen plot me hir dhe të vërtet. Pra ai Perëndi që ju zbulua Mojsiut që thash plot me hir të vërtet, është po e njëjti Perëndi që thot Gjoni, që thot është lavdia e tij që u shfaq, thot plot hir edhe të vërtet. Pra ku të shkojmë dhe të gjejmë hirin dhe të vërtetën? Ku e gjejmë dhuratën e pamirëtuar, pra atë hir të favorshëm, atë besnikëri të Perëndisë ndaj nesh. Të Perëndisë. Ne shikojmë Jezu Krishti. Ai është burimi i Hirit dhe i vërtetë. Ai është plot hir thot dhe të vërtetë. Ai është dashuri dhe i vërtetë. Dhe të vërtetë. Në fakt, ne gjithë kemi problem me ruajtur në balancë këto të dyja, apo jo? Unë kam problem. Unë mbijanoj zakonisht nga e vërteta dhe po rritëm në anën e vërtet edhe dashuri. Pra ruajtja e balancës është e vështirë. Nga një herë ne anojmë vetëm dashuri, por pa të vërtet, ose anojmë nga e vërteta pa dashuri. Por Jezu Krishti në mënyrë të përkryer, thot është plot hir dhe të vërteta. I mban një balancë që mund ta mbajë vetëm Perëndia. Sepse ai është Perëndia njeri. Ai është i karakterizuar vazhdimisht nga hiri dhe e vërteta. Dhe në të është zbuluar Perëndia në një mënyrë të mrekullueshme. Dhe Perëndia u bë mish. Pra kemi të parë lavdinë e mrekullueshme të misterit madh që Perëndia u bë mish. Por le të shikojmë dëshminë e Gjon Bakzorit, nuk do të ndalemi shumë te dëshmia e Gjon Bakzorit. Por shikoni dëshmia e hyjnisë së tij, vargu 15.
pasur këto. Pra, dëshmia e hyjnisë së tij. Jezu Krishti është biri i përjetshëm i Perëndisë. Pra, përveç dëshmisë së apostujve, Gjoni na thotë që është dhe dëshmia e Gjon Pakzorit. Në fakt, vargjet 15 deri 18 vazhdon të shpjegojë të vërtetën e madhe të vargut 14. Dhe po na tregon se si Perëndia thotë u bë mish dhe kemi dëshminë edhe të Gjon Pakzorit. Fjala 15, vargu 15 është në klapa dhe vargu 16 dhe 18 janë shpjegimi i frazës së fundit të vargut 14. Pra edhe një herë, vargu 15 është në klapa dhe vargjet që vinë më mbrapa 16 deri në 18 janë një shpjegim i mëtejshëm i asaj frazës së fundit të vargut 14, plot hir dhe të vërtetë. Kështu që në vargjet 16 dhe 18 do shikojmë më tutje më vonë, por vargu 15 është dëshmia e Gjon Pakzorit dhe në vargu 15, siç thash në klapa, ai çfarë thotë? Çfarë thon Gjon Pakzori? Dëshmon gjithashtu në lidhje me faktin kush është Jezu Krishti. Tani, besoj që e keni qartë se kush është Gjon Pakzori, në fakt ka folur pak më herët, në vargjet 6 deri në 9, edhe shikoni fakt edhe një herë, që një njeri thotë dërguar nga Perëndia, emri i tij ishte Gjon, dhe ky erdhi për dëshmim që të dëshmojë për dritën që të gjithë të besojnë me anë të tij, edhe më tutje. Pra Gjon Pakzori erdhi të dëshmonte për Jezu Krishtin dhe që përmes dëshmisë së tij njerëzit të besonin se kush është Jezu Krishti dhe për çfarë ka ardhur Jezu Krishti. Tani vargu 15 shton pikërisht dëshminë e Gjon Pakzorit se kush është Jezu Krishti. Shikoni çfarë thot Gjon Pakzori në vargun 15. Gjoni dëshmoi për të, pra ka fjalën Gjon Pakzori dhe thirri duke thënë, ky është ai për cilën thash, ai vjen pas meje, ai që vjen pas meje zë vend para meje sepse ishte përpara meje. Tani, nga ana fizike, Jezusi ka lindur 6 muaj më mbrapa Gjon Pakzorit. Por Gjon Pakzori thot, ai është përpara meje, sepse ai zë vend para meje, pra është një rang ku krejtësisht tjetër, ai madje Gjon Pakzori thot, unë nuk jam i denjë, thot as ti lidh pucët apo ti zgjidh pucët aty. Ai vjen përpara meje, ishte përpara meje, pra është një rang ku krejtësisht ndryshe nga unë thot. Pra Jezu Krishti, në fakt, ai po thot, është biri i përjetshëm i Perëndisë. Në fakt, Gjoni 29, Gjon Pakzori përsëri thot, ja qengji i Perëndisë që heq mëkatin e botës. Pra dëshmia e Gjon Pakzorit është dëshmia e pararendësit, ai që dërgoi Perëndia përpara se të vinte Jezu Krishti, si pararendës, si paratregues se kush ishte Jezu Krishti dhe përse do të vinte ai në botë. Kështu që përsëri përmes Gjon Pakzorit vim kuptuar një qartë Jezu Krishti është biri i përjetshëm i Perëndisë që erdhi në botë të heqë mëkatin e botës. Tani le të shikojmë në tutje të vërtetën e tretë mrekullueshme të Mishërimit të Perëndisë. Ne kemi marrë thot nga plotësia e Krishtit. Pra, kuptoni edhe një herë se çfarë është duke thënë Gjoni. Fjala e Perëndisë thotë që fjala, ai ishte fjala, thotë fjala që ishte në fillim me Perëndinë, ai që ka qenë gjithmonë me Perëndinë, ai që ka qenë në bashkësi të përjetshme me Perëndinë, që krijoi gjithçka, ai thotë që vendosi çadrën mes nesh dhe banoi ndër ne për çfarë qëllimi? Edhe vargu 14 na ka thënë ishte plot hir dhe të vërtetë. Edhe ne kemi thënë tashmë që kur ne shikojmë birin e Perëndisë, ne shikojmë hirin dhe të vërtetën e Perëndisë në mënyrën profundimentare të mrekullueshme. Kur shikojmë Jezu Krishtin, ne shikojmë Perëndinë. Përmes fjalëve të tij, mesazheve të tij, përmes shërimeve të tij, përmes jetës që ai jetoi për ne, përmes vdekjes që ai vdiq për ne, përmes ringjalljes nga të vdekurit, përmes ngjitjes të Ati, përmes punës që ai bën për ne, na tregohet e gjitha që ai erdhi dhe është plot hir dhe të vërtetë. Tani, Perëndia që nga krijimi i botës, që nga krijimi i njeriut, ne kemi parë Perëndinë në mënyra të ndryshme, por tani na shfaqet në një mënyrë krejtësisht të mrekullueshme. Perëndia kishte shfaqur faktikisht dëmshurinë e tij në premtimin që i bëri që nga Adami, Abrahami dhe gjithë më radhë. Perëndia kishte folur në mënyra të ndryshme përmes vizioneve, ndërhyrjeve të drejtë për drejtave,
përmes profetëve, përmes ligjit, përmes sistemit flimeve, përmes mënyra nga më të ndryshme. Por tani, Perëndia shfaqet në një mënyrë krejtësisht të mrekullueshme ndaj nesh, për na zbuluar kush është Perëndia dhe për të sjellë shpëtimin ton në Jezu Krishtin që është Perëndia në mish njerëzor. Pra, shikoni tani më tutje vargjet 16 dhe 17 thash që është shpjegim i frazës plot hir dhe të vërtetë. Tani në vargun 16 shikoni çfarë thotë. Pra, po shohim që Jezu Krishti është lavdia e Perëndisë, është Perëndia në mish njerëzor, sepse në Jezu Krishtin shikojmë burimin e Hirit dhe të vërtetës. Dhe në fakt, shikoni vargu 16 në shqip fillon me dhe, në fakt duhet në greqisht është sepse, që po shpjegon frazën e vargut 14. Tani, Gjoni thot, ne të gjithë morëm, çfarë morëm thot? Kush ishin ata që e morën? Ai apostulli Gjon po fut veten e tij dhe po fut apostujt dhe po fut të gjithë ata që kanë besuar në Jezu Krishtin në atë kohë, edhe në këtë kohë. Ne të gjithë që në fakt kemi njohur Jezu Krishtin, që kemi besuar Jezu Krishtin, që kemi pranuar Jezu Krishtin, ne të gjithë kemi parë hirin, dashurinë, kemi përjetuar të hirin dhe dashurinë e mrekullueshme të Perëndisë. Në fakt, shikoni vargu 12-13. Por të gjithë atyre që pranuan, ai u dha pushtet të bëhen bijtë Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e Tij, të cilët nuk lindën as prej gjakut, as prej vullnetit të mishit, as prej vullnetit të botit, por prej Perëndisë. Pra ai thotë ne morëm të gjithë prej plotësisë së Tij. Në fakt, çfarë është plotësia e Tij? Çfarë është plotësia e Krishtit? Çfarë është plotësia e Perëndisë në mish? Në Jezu Krishtin është e gjithë plotësia, pra në mënyrën më të plotë. Domethënë është rezervuari i gjithë hirit dhe të Perëndisë që vjen tek njeriu. Pra e vetme mënyrë se si ne mund të marrim bekimin e Perëndisë, hirin e Perëndisë, mëshirën e Perëndisë, gjithçka për Perëndisë është të gjendet vetëm në Jezu Krishtin. Nuk ka rrugë shpëtimi përveç se vetëm Jezu Krishtit. Asnjë person që nuk ka besuar në Jezu Krishtin, pra që nuk është penduar dhe ka vendosur besimin në Jezu Krishtin, kurrë nuk do ta shohë Perëndin, kurrë nuk do të jetë me Perëndin, sepse Jezu Krishti është i vetmi që na çon neve tek Perëndia. Ai është rezervuari i vetëm, ai është burimi i vetëm i bekimit nga Perëndia. Dhe Jezu Krishti kur ishte në tokë, në gjithçka që ai tha, në gjithçka që ai bëri, pra gjithçka me jetën dhe me veprën e tij, me vekjen e tij, ngjallën që përmend edhe më sipër. Në të gjithë këtë gjendet plotësia e hirit të Perëndisë, në cilën ne kemi marrë. Dhe në fakt te Kolosianëve 2:9-10 thotë sepse në të në Krishtin banon trupërisht të gjithë plotësia e hyjnisë dhe ju jeni mbushur thotë në ta. Apostulli Gjon thotë më tutje ne të gjithë morëm për plotësisë së Tij hir mbi hir. Do thotë hir pas hiri. Domethënë, për shkak të Krishtit, Perëndia tregon favor ndaj nesh çdo ditë. Pra çdo gjë është me favorin e Tij. Pra nuk është prej meritës tonë, nuk është sepse ne jemi njerëz të mirë, nuk është se ne jemi njerëz të bindur ndaj Perëndisë, sigurisht që me anë të hirit dhe me anë të shpëtimit të Perëndisë ne rezultojmë në bindje, por është rezultati i shpëtimit tonë me anë të Jezu Krishtit, por është tërësisht prej hirit të Tij. Fjala hir mbi hir do thotë që ne në mënyrë të vazhdueshme çdo ditë, çdo sekond, ne përjetojmë hirin e Tij. Gjithçka është nga hiri i Perëndisë, vëllezër. Nuk është asgjë s'ka të bëjë me meritën tonë, s'ka të bëjë asgjë me ne. Është krejtësisht hir mbi hir, çdo sekond, çdo moment i jetës sonë është krejtësisht për hirin e Perëndisë. Është krejtësisht favori i Tij ndaj nesh, në Jezu Krishtin dhe përmes Jezu Krishtit. Pra është hir që është favori i pamerituar që Perëndia tregon ndaj nesh për shkak të Krishtit dhe vetëm për shkak të Krishtit dhe asgjë prej nesh. Hir është diçka që ne marrim nga Perëndia, diçka që na jep neve Perëndia, por jo diçka që ne meritojmë. Më tutje pastaj thot hir mbi hir, që thash është një hir i vazhdueshëm, i shumëllojshëm për çdo gjë, në çdo situatë, që nuk mbaron kurrë. Pra imagjinoni, ky burim i hirit është i pashtershëm. Imagjinoni, vëllezër, nuk e di se sa mrekullueshme është për ju këtë. Por nëse je musliman, një ditë për ditës nuk e bindë Perëndisë, janë fat. Ke mbaruar, si e njeri i mirë, ke mbaruar. Dështove, marove. Nuk e bërë mirë këtë si duhet, dështove, shkojnë në fat. Së tash me anë teje, prej teje, për ty, për shpëtuar vetën. Por shikoni, në Jezu Krishtin, imagjinoni,
nuk e di se sa mahniteni nga ky hir, që është thot hir mbi hir, çdo ditë është hir mbi hir, nuk mbaron kur, është hir, vetëm hir nga Perëndia. Nuk e di, nëse kjo gjë nuk ju mrekullon juve, nuk ju ngre pesh, nëse nuk ju lëviz rrotat e mendjes tuaj, të zemrës tuaj dhe jetës tuaj, nuk ka asgjë tjetër që mund t'ju çojë juve pesh. Ta adhuroni Perëndinë, jetoni për të dhe lavdinë e tij. Ai tregon hir pas hiri, hir pas hiri, hir. Çdo ditë është hir, është favoriti ndaj jush, jo sepse ne meritojmë. Edhe kjo është e gjitha në një burim të pashtershëm, një oqean dashurie, një oqean hiri që nuk mbaron kurrë, për shkak të Jezu Krishtit, për shkak të Jezu Krishtit. Lavdi Perëndisë apo jo? A nuk mund të mahnitemi? A nuk mahnitemi me këtë hir mbi hir dhe ne kemi marrë thot nga plotësia e tij dhe nuk mbaron kurrë ky hir. Hiri i tij nuk shteron kurrë ndaj nesh. Ai nuk thot një ditë, e ke bërë mirë deri tani, po i ke lodh shumë. Ti s'merr vesh. Kam marrë punë me ty. Kështu që s'kam më hir për ty. Jo. Ai ishte durueshëm, i hirshëm me mua çdo ditë. Tregon dashuri ndaj meje çdo ditë. Jo sepse meritoj, por sepse Krishti është ai që të siguruar në shpëtim të durueshëm. Çfarë do thotë kjo e gjitha për ne përpara se të kalojmë te dy pikat e fundit, para se ju të humbisni durimin. Dhe motra ne shohim lavdinë e Perëndisë në Jezu Krishti, në Birin e përjetshëm, që ka ardhur në mish njerëzor, që ta sjell neve hirin e Perëndisë, ta sjell neve shpëtimin e Perëndisë. Edhe hiri i Perëndisë që na hap sytë, na bën të kuptojmë, na bind për mëkatin, na rilind, na transformon nga ana shpirtërore, na jep natyrë të re, na jep frymën e shenjtë, që bën të ecim me Zotin, që na ndryshon, që na rrit edhe që do na çojë neve në mbretërinë tonë të përjetshme bashkë me Jezu Krishtin, që na trashëgojnë, do të çojnë në trashëgiminë e përjetshme, në trupa të transformuar, duke mbretëruar bashkë me Krishtin. Është kjo e gjitha prej hirit, krejtësisht prej hirit Perëndisë. Edhe të mbajmë mend edhe një herë që Jezu Krishti ka hir të mjaftueshëm për çdo rast. Mbase ju jeni në një gjendje të demoralizuar. Mbase ju thoni, sot të shtova. Edhe sot nuk u binda Zot. Prapa Zot bëra të njëjtën gjë. Edhe ju mbase jeni dorëzuar. Mbase ju thoni, s'ka shpresë, më Perëndia është mërzitur me mua. Ja, keni shumë gabim. E keni shumë gabim. Shumë gabim. Hiri i tij nuk është për ta derdhur kot, por hiri i tij është i mjaftueshëm për çdo situatë. Hiri i tij, thot apostulli Paul te paragrafin 12, është i mjaftueshëm për mua në dobësinë time. Te paragrafin 15 vjet ai, por me anë të hirit Perëndisë, jam ai që jam. Dhe hiri i tij ndaj meje nuk çej kot, madje jam munduar më shumë se të gjithë të tjerë, jo unë, por hiri i Perëndisë. Dëshmia e apostullit Paul ishte gjithçka që unë bëj është prej fuqisë së hirit të tij. Dhe se më cila është dëshmia jonë. A japim ne lavdi Jezu Krishtit, apo japim meritës tonë? A mbahemi ne të këtë hiri? Dhe se motra, e çdo gjë, ne duhet t'i kujtojmë. Unë çdo ditë përpiqem t'i kujtoj vetes tim. Unë nuk jam asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa një mëkatar që Perëndia ka treguar hir ndaj meje. Edhe është krejtësisht me anë të hirit të tij që ai më pranon mua, dhe asgjë më shumë, dhe asgjë më pak. Po vëllezër motra, nëse ne kemi marrë këtë hir dhe këtë të vërtetë, a nuk duhet ta përcjellim ne këtë hir të tjerë? Nëse vëllezër motra, imagjinoni një sekond, nëse Perëndia na tregon na trajton neve jo siç ne meritojmë, apo jo? Ai çdo ditë është i hirshëm me ne, çdo ditë është i favorshëm me ne, çdo ditë tregon favor me ne, çdo ditë është i durueshëm me ne. Sa herë që ne nuk bindemi, ai nuk ka thotë, "Se nuk u binde sot, sot do të të bëj këtë. Sot s'ka hir për ty, sot kam mbaruar punë me ty." Ai kur? Ai tregon hir mas hiri, hir mbi hir. Dashuri mas dashuri, dashuri mas dashuri, dashuri që na kthen, dashuri që na drejton, dashuri që na thret, dashuri që i gabim, ktheu, eja, gjithë më radhë. Por vëllezër motra, një sekond, prisni një sekond. Ku duhet të shkojmë këtë? Po le skuzë, jam unë që kam mëkatuar ndaj jush. Am trajtoni mua ju si që trajton Perëndia?
që trajton hir mas hiri, favor mas favori. Njerëzit që më katojnë ndaj jush, si thoni, kam marrë punën e ty, ta kanë heq vizën, ti më trajtove keq, të trajtoj ashtu siç ti meriton. Nëse Perëndia tregon hir ndaj nesh, a nuk do të tregojmë ne hir ndaj atyre që më katojnë ndaj nesh? Me dashuri i trajtojmë siç na trajton Perëndia me dashuri dhe me hir pas hiri çdo ditë. Le të reflektojmë mbi këtë hir. Mbi këtë kostot madhe, pra ky hir që tregon Perëndia çdo ditë ka pasur një kost. Ka koston e jetës dhe vdekjes së birit të përjetshëm të Perëndisë. Pra, vëllezër më thonë, ne nuk mund të themi, është hir. Po ky hir i ka kushtuar birit përjetshëm jetën e tij. Si mund të më katojmë ndaj atij që na deshi dhe dha jetën e tij për ne? Si mund të bëjmë këtë të keqe? Kur ishte Jozefi tek libri i Zbulesës, më falni, te libri i Zanafillës, mbani mend kur gruaja e Potifarit donte ta shtrinte në shtrat, do ta merrte me të, edhe çfarë tha Jozefi? Shikoj, tha se unë jam njeri i mirë, unë nuk bëj kështu gjëra pa moralshme. Unë nuk bëj kështu gjëra të këqija. Unë jam njeri fetar, unë i bindem Perëndisë, nuk bëj kështu gjëra të këqija. Apo jo, kështu tha. Ai tha, Perëndia ka qenë mirë me mua, ka qenë si mund t'ja bëj këtë të keqe Perëndisë? Nëse ne kuptojmë sa i hirshëm, sa i mëshirshëm, sa i mirë është Perëndia çdo ditë që tregon hir mbas hiri, a nuk mund duhet të themi ne bashkë me Jozefin, si mund t'ja bëj këtë të keqe atij që ka dashur mua dhe ka dhënë jetën e tij për mua? Si mund mos të bindem atij? Si mund të mos të adhuroj atë? Si mund të mos të tregoj të tjerëve për të? Imagjinoni, nëse një njeriu ka dhënë $1 milion, u ka paguar borxhin $1 milion, edhe u ka dhënë $1 milion tjetër. A do rrini person pa i thënë ju se çfarë ka bërë ky person për juve? Ju do shkundni komshit, komshiet, tjetrin shiq çka ka bërë filani apo filania për mua. Por Perëndia ka bërë $1 milion pafundësisht të mirë ndaj nesh, në Jezu Krishti. Si mund mos t'ju tregon njerëzve për këtë mirësi të pafundme, me këtë hir që Perëndia ka bërë ndaj nesh, ndaj tjerëve. George Whitefield, një predikues i njohur në Gjillin në shekullin e 18, shkroi kështu mbi Perëndimin. Perëndia tha, më jep një përulje të thellë, një zell të drejtuar, një dashuri të zjarrt dhe një përqendrim të vetëm, dhe pastaj tha lërit njerëz dhe djaj të bëjnë çfarë duan. S'du më ditë fare. Dhe vim tek e fundit, ose para fundit ku jemi. Realizuesi i hirit të Perëndisë. Jezu Krishti solli hirin e Perëndisë. Domethënë jo vetëm është burimi, por është realizuesi. Pra, nëse themi që kemi një projekt që e bëri Perëndia, ti mund të kesh një projekt në sop letër, apo jo? Po, nuk besoj se në njëri jeton mrekullohet dhe fërkon duar që thotë që sa shtëpi e mrekullueshme që është kjo. Mezi pres që ty brenda në këtë letër, ajo është cop letër apo jo, apo janë këto kove të fundit me 3D. Edhe ju thoni, çfarë shtëpi e mrekullueshme që kam? Është kaq e mrekullueshme, është kaq e bukur. Jo, nuk thoni. Derisa të bëhet shtëpia, ju nuk thoni asgjë gjë. Jezu Krishti jo vetëm është burimi nga cilë vjen hiri, por është realizuesi i gjithë hirit Perëndisë dhe shpëtimit Perëndisë. Ai e realizoi atë. Po si? Shikoni se çfarë thot Gjoni. Sepse ligji u dha nëpërmjet Mojsiut, por hiri dhe vërteta u bën nëpërmjet Jezu Krishtit. Ai thotë që e vërteta që Perëndia na dha nëpër Mojsiut që janë 10 urdhërimet edhe gjithë ligji i Perëndisë, gjithçka që kërkonte Perëndia prej nesh, që në fakt na tregon neve që jemi mëkatar, që na tregon neve që ne kemi dështuar nga Lavdia e Perëndisë gjithë më radh. Të gjitha flijimet e dhjetën e vjetër nuk mbaronin dhe tregonin që si ligji, si flijimet dhe gjithë sistemi që tregonte që do vinë një flijim i përkryer, një person i përkryer, që do të realizonte për fundimisht shpëtimin e Perëndisë, dhe ky është Jezu Krishti. Në fakt, ju po të shikoni Eksodin 33:13, paqja 17 dhe 19, apo 34:1 dhe 6 shikoni në kohën tuaj, flet se si Perëndia thotë edhe është ai që është i dashur, por njëkohësisht nuk e lën pa ndëshkuar fajtorin. Pra Perëndia është edhe i drejtë dhe i shenjtë. Vale, edhe i drejtë dhe i dashur, apo i shenjtë dhe i drejtë dhe i dashur. Por si mund të jetë Perëndia
edhe mbajtësi të vërtetës, edhe mbajtësi i asaj çfarë i ka thënë, por edhe njëkohësisht tregoj dashuri. Kjo është e mundur vetëm në Jezu Krishtin. Pra ndryshimi i Mojsiut me Jezusin është që Mojsiu na thotë se çfarë është e vërteta, por Jezusi na jep të vërtetën. Jezu Krishti na sjell hirin e Perëndisë tek ne. Mojsiu flet për të vërtetën, Jezusi është e vërteta. Jezusi thotë, unë jam e vërteta, unë jam jeta, askush nuk shkon tek Ati, vetëm nëpërmjet meje. Ne mund ta njohim Perëndinë, mund të kemi marrëdhënie me Perëndinë, mund të përjetojmë bekimin e Perëndisë, vetëm me anë të Krishtit, dhe vetëm për shkak të Krishtit. Në fakt në buletin ju keni një citim të Spurgeon, dhe ai thotë kështu. Në fakt është një përmbledhje mrekullueshme e shpëtimit tonë. Jo, nëse keni buletin mund ta lexoni ose mund të dëgjoni mua, thotë, unë jam shpëtuar nga një jetë thotë që nuk e kam jetuar dhe nga një vdekje që nuk e kam përjetuar. A e kuptoni domethënie në këtyre fjalëve? Pse jemi shpëtuar neve? Si jemi shpëtuar neve? Përmes një jete që ne nuk e kemi jetuar. Pra Perëndia pret prej nesh që t'jemi bindur në mënyrë absolute, pik për pik, në mënyrë të përsosur, të përkryer ligjit të tij. Perëndia kërkon që ta kemi dashur Perëndinë në çdo sekondë të jetës tonë, në çdo moment të jetës tonë, në çdo fuqi, në çdo atom, në çdo mendim, në çdo dëshirë, në çdo motiv, në çdo sekondë, çdo ditë të jetës tonë. Kjo është kërkon Perëndia prej nesh. Dhe pa e përmbushur këtë, ne nuk mund ta shohim Perëndinë kurrë. Po e dini kush e bëri këtë gjë për ne? Jezu Krishti. Jezusi jetoi një jetë të përkryer me dashuri dhe në bindje ndaj Atit, jo për veten e tij, po për ne. Dhe jeta e tij na është numëruar neve. Dhe ai vdiq në kryq për kë? Për mëkatet tona. Ai vuajti dënimin për mëkatet tona. Pra ne jemi shpëtuar, si jemi shpëtuar? Me anë të një jete që nuk e kemi jetuar dhe me anë të një vdekje që nuk e kemi përjetuar. Kjo është dëshmia jonë e përgjithshme. Një jetë që s'e kemi jetuar dhe një vdekje që s'e kemi përjetuar. Këtu është herë e parë që ai në fakt përdor fjalën Jezu Krishti, edhe është emri i tij historik, por as Jezu Krishti solli hirin dhe të vërtetën e plotë Perëndisë përmes jetës dhe vdekjes së tij shpënduese. I vetmi lloj, pra i vetmi bërë që ka sjellë shpëtimin tek ne. Le të mrekullohemi vëllezër e motra në këtë shpëtim kaq të mrekullueshëm që Perëndia ka bërë për ne. A jemi falendërues ne, a jemi mirënjohës, a jetojmë në mirënjohje ndaj kësaj që ka bërë Perëndia për ne. Dhe le të kalojmë tek e fundit. Zbuluesi i Perëndisë. Se kemi thënë tashmë deri tani, por Jezu Krishti ka bërë të njohur Perëndinë. Pra nëse duam të dimë si është Perëndia, është vetëm askush se ka parë Perëndinë kur thot i vetëm linduri i birë që është në gjirin e Atit, ai e bëri të njohur. Pra vini re, askush se ka parë Perëndinë kur. As Mojsiu që Mojsiu thot thjesht pa një shfaqje të lavdisë Perëndisë në formë fizike, as Isaia, as Ezekieli, askush se ka parë Perëndinë, gjithë vetëm kanë parë një shfaqje, një fenomen që ka bërë Perëndia për treguar sa i madh që ai është. Nuk e ka parë askush Perëndinë. Por askush nuk ka parë esencën e tij hyjnore, madje as në kuptimin që ne shohim Jezu Krishtin, nuk e shohim esencën si është Perëndia, se Perëndia është frymë dhe është i padukshëm. Por ai thot, Jezu Krishti është që na ka treguar si është Perëndia, sepse ai është Perëndia njeri, Perëndia në mish njerëzor që erdhi në botë. Në fakt, kur dishepujt e pyetën Jezusin, shiko, Jezusi tha, na trego Atin, tha, dhe e mbyllën këtë punë, tha Filipi. Na trego Atin, tha, edhe e morën vesh se kush është Perëndia. Dhe si ishte përgjigjja e Jezusit? Ka kaq shumë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur akoma, o Filip, kush më ka parë mua, ka parë Atin. Si vallë po thua na trego Atin. Pra Jezusi është zbulesa e Perëndisë, zbulesa e Atit dhe e Perëndisë. Me lejon të kujtoj një të vërtet të fizikës. Syri nuk i sheh, nuk e di sa për ju e dini, po syri nuk i sheh rrezet infrat kuqe apo edhe ultraviols. Sepse nuk jemi aq të ndjeshëm sa të shikojmë ato. Por me aparate të caktuara mund të shikosh ato. Pra nuk ka asnjë lloj mënyre që ne mund të shohim si është Perëndia dhe kush është Perëndia. Por ka vetëm një mënyrë dhe ne e shohim atë në Jezu Krishtin. Edhe këtu përdor shprehjen i vetmi lindur i birë që është në gjirin e Atit.
ne kemi dorëshkrime të ndryshme, domethënë dorëshkrime pafundme të vjetës së re, por disa dorëshkrime më të hershme në fakt e kanë i vetmi lindur i Perëndi, por mendoj se pak rëndësi ka i vetmi lindur i Biri apo vetmi lindur i Perëndi, është e njëjta gjë, sepse Biri është Perëndi, kështu që çfarë po na thotë është që vetëm ai na ka zbuluar atin. Pra, edhe shpreha që thot aty në ngjyrin e të atit, nuk kupton marrëdhënien e tij të afërt me atin. Dashurinë dhe njohin e përjetshme, bashkësinë e përjetshme që ai ka pasur me atin dhe që na e ka transmetuar neve. Kështu që Gjoni thot mjaft qartë, ai e bëri të njohur. Jezu Krishti, Biri i përjetshëm i Perëndisë. Na e bërën të njohur plotësisht kush është Perëndia. Sa mund të shohim nga Perëndia? Ne nuk mund të themi që mund të kuptojmë gjithçka nga Perëndia me anë të Krishtit, por mjaftueshëm që na duhet neve për të jetuar jetën që ne duhet jetojmë. Pra jo për të shuar kuriozitetin tonë, por për të jetuar jetën që ne duhet jetojmë. Tani çfarë do thotë gjitha kjo për ne? Vëllezër motra, pa njohur Krishtin, ne nuk mund ta njohim Perëndin. Pa ardhur me anë të besimit dhe pendimit nga mëkati te Jezu Krishti, nuk mund të shkojmë tek Perëndia. Nuk mund të kemi bashkësim me Perëndin. Nuk mund të kemi, edhe tani, gjithmonë afrohemi dhe shkojmë te Perëndia përsëri me anë të Birit. Dhe kënaqësia e vërtetë, gëzimi i vërtetë është të njohësh Perëndin, të ecësh në bindje ndaj tij. Nëse duam ta njohim Perëndin, ne mund ta njohim vetëm përmes Jezu Krishtit. Shikoni edhe një varg tjetër të rëndësishëm, shikoni në kohën tuaj, e para Gjonit 5:20. Ai është i vërtetë i Perëndin. Ai që na zbulon Perëndin. Dhe për ta mbyllur, lejoni të kujtoj një të vërtetë të rëndësishme. Në ardhin e Birit Perëndisë si njeri, ne kuptojmë që Perëndia nuk është një Perëndi i moralit. Dhe as Perëndi i dashurisë gjithëpërfshirëse ose gjithëpranuese. Duhet të rresh pak vëmendje këtu. Sepse ne gjithë kemi një kundërshtrim të gabuar mbi Perëndin, ose mendojmë Perëndin si një Perëndi që është një Perëndi i moralit, mos bëj ca gjëra dhe mos bëj ca gjëra të tjera. Dhe ose mendojmë se Perëndia është dashuri dhe Perëndia pranon çdo lloj gjëje. Nuk ka rëndësi çka ke bërë. Ne mendojmë Perëndin si një babagjysh. Që kur janë prindrit e fëmijës që duhen të disiplinojnë dhe gjyshi thot, a është e nevojshme thot ta disiplinosh, kur në fakt ai ka disiplinuar vetë tash me birin e vet. Por gjyshit duket sikur sillen ndryshe me niprit, siç ndryshe nga çfarë sjell me fëmijët e tyre. Dhe ideja është që njerëzit shpeshherë mendojnë Perëndi thotë gjithë dashurisë, gjithë përfshirës. Por me lejoni t'ju kujtoj këtë gjë. Nëse ne mund të shpëtonim veten tonë duke qenë njerëz të moralshëm, njerëz të mirë, duke bërë mirë, Perëndia nuk do të vinte në botë për të na shpëtuar neve vetë. Dhe nëse nga ana tjetër ne mendojmë që Perëndia është i gjithë dashuri, edhe thjesht Perëndia pranon, Perëndia është dashuri, pranon. Perëndia përsëri nuk do të vinte në botë për të na shpëtuar neve, s'kishte nevojë, Perëndia thjesht na pranonte. Perëndia është i shenjtë, i drejtë dhe dashuri, dhe në kryqin e Krishtit ne shohim edhe dashurinë e tij, por shikojmë edhe zemërimin e tij. Njerëzit thonë Perëndia është dashuri, por njëkohësisht Perëndia e urren ai shumë mëkatin sa nuk mund ta shpëtonte neve ndryshe pa u ndëshkuar Biri i tij në kryq për mëkatet tona. Në kryq ne shohim edhe dashurinë e Perëndisë, por shikojmë edhe urrëtitjen e madhe të pafundme të Perëndisë ndaj mëkatit. Zemërimin e tij për mëkatin. Pra mos e shikoni kryqin vetëm dashuri, kryqi është dhe urrëtitja e pafundme. Perëndia nuk e sheh, nuk e hanep dot mëkatin me sy, nuk e sheh dot. Perëndia është i shenjtë. Dhe në kryq janë zbuluar edhe urrëtitja dhe zemërimi i Perëndisë për mëkatin dhe për mëkatarin, por edhe dashuria e tij për mëkatarin. Dhe vetmja mënyrë që Perëndia të jetë edhe i drejtë, edhe dashuri është vetëm përmes kryqit të Jezu Krishtit. Nuk ka mënyrë tjetër. Prandaj ne sodisim këtë mrekulluar gjithçka që ka bërë Perëndia. Ne shikojmë lavdinë e tij që na është zbuluar, Perëndia njeri Jezu Krishti, Biri i përjetshëm i Perëndisë. Ne shikojmë në dëshminë që na jep Gjoni Bakzori, në burimin e Hirit që na sjell hirin e Perëndisë dhe të vërtetën e Perëndisë në atë hir që është realizuar, projektuar nga Ati, realizuar nga Biri dhe me anë të frymës së shenjtë dhe është Jezu Krishti që në mënyrë vullnetare na çon neve të Perëndia dhe me cilin mund të njohim Perëndin, mund të transformohemi. Apostulli Paul kujton tek 2 Korintasve kapitulli 4-6 mos gaboj, ne duke soditur lavdinë e Perëndisë. Pra vëllezër mos, si rritemi ne shpirtërisht? Si
si rritemi shpirtërisht. Pra ju do doni, unë dua të rritem shpirtërisht. Edhe unë dua të rritem shpirtërisht. Po si? Duke soditur, thot apostulli Gjoni, lavdinë e Perëndisë të zbuluar në Jezu Krishtin. Po ku e njohim Jezu Krishtin? Me qëra fjalë. Ku është Jezu Krishti? Disa thonë që Perëndia më tha mbrëm këtë, Perëndia më tha mbrëm atë. Sot më tha këtë, e pash Jezu Krishtin dje, e pash para mbrëm, e pash atje edhe atje. Dhe mëra. E vetmja mënyrë për të rritur është duke parë Perëndinë në Jezu Krishtin të zbuluar në këtë libër. Pa soditur, pa kaluar kohë neve të mjaftueshme, duke njohur Perëndinë përmes Jezu Krishtit që na është zbuluar në fjalët e këtij libri, është e pamundur neve të përjetojmë gëzimin, përjetojmë kënaqësinë e vërtetë, e pamundur që ne të shndrohemi, të transformohemi dhe të bëhemi si Jezu Krishti. Nuk ka mënyrë tjetër. Nëse ju mendoni se është punë e vështirë të hapësh fjalën e Perëndisë. Nëse ju mendoni që rritja ndodh automatikisht. Lexova një varg sot. Pash një varg në Facebook sot edhe e bëra atë devocionin sot. Dikush thotë, më çoi dikush një varg sot. Kjo është rritje spontane dhe asnjë krishter nuk është rritur ndonjëherë në mënyrë të tillë. Ato që mendojnë që rriten duke lexuar i varg atje, i varg këtu, atje, nuk janë rritur dhe as do rriten. Ju nëse jeni njëri prej tyre, them nga dashuria për ju, nëse po gënjeni vetëm tuaj, nuk mund të rriteni, nuk do rriteni shpirtërisht, do bini shpirtërisht. Pasi keni rënë tashmë shpirtërisht. Vëllezër motra, është një punë jo e thjeshtë të hapish fjalën e Perëndisë rregullisht, në mënyrë sistematike, të kuptosh të vërtetën kush është Perëndia, çfarë ai ka bërë, të meditosh mbi to, çdo thotë kjo për jetën tonë, çdo thon praktikisht, si të jetoj në punë, si të jetoj këtu, të bëj pra gjithë në radhë. Pra duhet sodisim lavdinë e Jezu Krishtit zbuluar në fjalën e tij. Lejoni ta theksoj këtë gjë, pra s'ka mënyrë tjetër rritje. Ju kërkoj ndjes, folëm pasë më gjatë se ndonjëherë tjetër, por është fund viti kështu gjë. Shpresoj për hirin tuaj ndaj meje, dhe dashurinë tuaj ndaj meje. Për falenderoj për durimin tuaj, por le të lutojmë. Pa të dashur, të falenderojmë që ti ne ka ardhur në botë në birin tënd të dashur, ne ka zbuluar vetëm tënde përmes tij. Lutem Madhe Shëllor që ne do vazhdojmë të sodisim lavdinë tënde, të zbuluar në birin tënd të dashur, në fjalën tënde, dhe transformohemi nga lavdia në lavdi për lavdinë e birit tënd të dashur.